direkt nga Prishtina në New York, po shkojmë për me realizu një intervist me shqiptaren e cila është pranu në Vogue, revistën ma prestigjioze në bot në programin Biznes dhe Marketing, ku qindra mira kanë apliku e vetëm 100 janë pranu. E në mesin e tyre është Blinera Zimbere. E dashur, për qafime, shumë për ty. Faleminderit për kohën tënde. Edhe për juve. Sa e bukur. Atë kemi mirë me disponem. Po, shumë mirë, jo? Mirë shumë edhe na. Jena gëzu për ty shumë, po du me ditë kur e ke po reklamën e Vogue në Instagram ose në rrjetet sociale. A ka pas një moment ku ti ke hezitu, apo i ke ditë me njerë që kjo është një mundësin që nuk bën asese me humbë? E kom ditë pak a shumë që është një mundësi që nuk më në të ardhë shpesh, edhe kom pas pak hezitim, se nuk e kom ditë sa konkurusë është programi, po kom vendos me apliku edhe me provu, edhe jem pranu edhe jem shumë e kënaqshme. Je shqiptarja e parë nga Kosova në këtë program, apo? Po. Tregom qysh ka qenë testimi online, qysh a ka qenë procedurë shumë e gjatë, a ke pas bisedë online, apo ke ndje presiona, qysh ka shku procedura? Jo, konë shumë një mbledhje e qetë miqësore, jo konë pyetje të fokusume ma shumë të motivimit, eksperienca dhe qëllimet e tua që ti ke pas kur vjen këto. U konë shumë e letë, nuk u konë diçka që u dash më stresu, u konë ma shumë e ta testu anglishtën, po u konë shumë, ata jonë konë shumë shëqnushëm edhe nuk të kanë shtimu një siklet heq edhe u konë shumë e letë do të them për mbledhjen që kemi pas online. Kisha pas qef me ditë për ty pak ma tepër, për cilit ven nga Kosova vjen, e ki brandin tënd, cili është emri brandit, qfar pyetje ke bo vetës para se me vendos me mësu pikërisht fashion business e jo një drejtem tjetër. Kur ka nis kjo të te? Unë e vi nga Prishtina, emri i brandit tam është Naya the Brand, e kom qelë brandin që një vetë, u konë ma shumë, unë e kom dash ma shumë e mësu për marketingun, financa, strategjia, qysh muna unë me rrit ma shumë brandin tem internacional, sepse në Kosovë dhe në Shqipni tash e kemi kuptu që nërsa është pak ma letë për me depërtu, amo për internacional është pak ma vështirë dhe kam dash me kuptu tamam prej Vogue, se qysh është me rrit një biznes edhe qysh është me ditë për me punu me një biznes që është internacional. Sa mirë. Po du me ditë kur ke hynë për herë të parë në ambientet e Vogue, që ka të kalon mas shumë të i përshtypje? Ambienti u konë shumë inspirus, ka pas shumë punëtor, ke mujt me pa atë energjin që e kanë ata me zvetin, Vogue, edhe u konë shumë kreative, inspiruse për mu konë atë. Tregon, shumë njerëz e njohin Vogue si një prej revistave ma prestigjioze në botë. Tregom edhe so javë të kam bet me qenë pjesë e këtij programi edhe qysh e kishe përshkru ti botën e Vogue para krejt neve. Mu më kanë met edhe 2 javë. U konë shumë një program interesant, se kemi pas shumë vullnetar që punojnë në Vogue, që janë ardhur dhe kanë bisedu me neve, na kemi mujt një bo pyetje, na kanë tregu eksperiencën e tyne personale, qysh kanë him punë, shumica e tyne nuk janë konas pjesë e fashion designit, edhe shumë mu ka dok interesant që nuk hezitojnë me të përgjigj në pyetje që i ki, me tregu qysh janë hinë industri, po industria edhe bota e Vogue shumë ka inspiru edhe është shumë kreative, edhe shpresoj që me vazhdu me që të rritëm që ja kom fillu. Definitivisht. Në anën tjetër filmin Devil Wears Prada, nishi, dyshi, kush mendon që kish me imbjetu ma mirë një ditë në Vogue? Ti
apo Anne Hathaway e cila e lun rolin e Endit në ditën e saj të parë që është një kaos i vërtet nëse e mban mend ditën e parë të saj në punë në Vogue. Me tregu drejt, çdo ditë në New York edhe në Vogue është kaos. Nuk mundesh është mu konë gjithë njëjtin vend ose njëjtin ditëm, se diqysh gjithë ki sana për me bo, gjithë ki dikon për me shku, edhe nuk e di, menoj që nështë ta njëjtë. Njëjtë kështë kalu. Definitivisht New Yorku është sinqerisht kaos, por apo e shë si mundësi, apo e shë ndonjëherë kur jetu ecë rrugë të qytetit, kur je në Vogue ose kudo, apo ndolesh me mendu me thonë, more mos ndoshta këtu e kom vendin unë me najt, apo pas këtij programi ki mori kthy në Prishtinë? Po, normal, kam shumë qef me najt këto se puna e modës këto është shumë ndryshe, biznesi i modës është shumë i hapun, ka ma shumë konkurrencë potencial, si sa në Kosovë, edhe pse në Kosovë jemi duke u zhvillu shumë këtë pjesën e fashion designit. Ama New York është kejtë ndryshe prej Kosovës, se ndështë tradita, dveshje që i kemi, edhe shumë sene tjera e bojnë New York në pak më të veçantë se Kosovën. Definitivisht. Tregon... Po? A mo mendoj që Kosova mundet mu zhvillu shumë në fashion design, edhe mundet me pas shumë shkolla, po kursa, po gjithçka tjetër që mundet me ju ndihmu njerëz të tjerë për me gjetë veten në këtë fushë. Nëse të kishe ardhë një mundësi në fund të këtij programi me vazhdu me punu për Vogue, a e kishe lënë gjithçka pas vetës edhe ëndrrën që mund ndërtu dhe ma tepër brandyet e për me vazhdu me punu në Vogue? Apo kërkosh nuk mundet me të arzu ëndrrën tënde dhe qëllimin që i ke? Pyetje me 2T, thik me 2T, ç'është është ajo? Unë e menoj që nështë isha mundu mi balancu dyat, gjithçysh e kisha marrë mundësin për me punu në Vogue, këtë se është një eksperiencë kejtë ndryshe prej diçka që e ki vetë, do me thonë që ndërton brandin tënë, ama e kom prej që nëse punon në Vogue, njëjtën kohë, nëse ki biznes, mënesh me punu në dyat, edhe më munu edhe me rrit biznesin tënë, po edhe me mësu shumë sa në Vogue që mënë me të njëmu edhe për biznes tonin, edhe për bizneset tjera, që është një sen shumë i mirë, edhe normalisht besoj që është ëndër për shumë njerëz për me punu në Vogue. Definitivt. Që e kisha marrë si opcion për disa kohë. Nëse një vajzë nga Kosova është duke na dëgjuar dhe duke na pa në këto momente, edhe mendon që kjo është një mundësi për to duke dëgjuar intervistën tënde dhe deklaratat e tua, ç'a i kishe thonë? Një çikës tre, e cila e ka ëndër, fashion, business, Vogue. Unë kisha thonë që me provu, është një sen shumë interesant edhe mëson tepër shumë të bjen me u taku me shumë njerë që punojnë në qëtë industri edhe në Vogue edhe gjithkon, edhe është një diçka, një eksperiencë që se kisha ndru me kur gjë edhe nuk besoj që s'ka me harru kur, edhe jam shumë krenare edhe shumë e lumtur që ka mujt me marrë pjesë në këtë program. Mos harroj, është shqiptarja e parë që po hyn në këtë program nga Kosova në Vogue. Do më thonë nuk ka këngë të Hollywoodit që nuk e dëgjojmë fjalën Vogue, e cila është e përfshime. Pyetja e fundit për ty, e dashur, në mesin e studentëve nga vende të ndryshme të botës. Çka ke vëre që i bën njerëzit me e mbajt mend ose me kujtu Kosovën kur ju tregojnë nga vjen, apo e din kush është Kosova? Jo, shumica për tyre nuk e din kush është Kosova. Zakonisht do na pak me ju tregu për ta, me ju tregu pak historinë. Pak ma shumë nështë amonën me dit kur ju thëm që jam prej Shqipërisë për shembull. Kur ju tregoj që Shqipëria dhe Kosova është një vend
e folim gjuhën e njëjtë kështu, po shumë ju vjen interesant edhe ton kohën m'japin komplimente që jam ardhur prej Kosovës deri në New York të përqetësen se nuk kemi shumë nxënësa prej Europës edhe sidomos prej Shqipënisë, nuk e besoj, prej Kosovës edhe Shqipënisë e besoj që ka pas New York ndajherë ndaj nxënës, amo kushdo që do me marrë këtë oportunitet, nuk është e thone veç New York me ardhë. Mundet edhe vende tjera, Po, është edhe në Madrid, në Spanjë, është edhe në Londër, kështu që nuk isha thonë me njëherë nështë me zgjedh New Yorkun se për shembull për shkak të vizës, se në tjera po. Amo kushdo që e ka, ja kisha rekomandu si eksperiencë New York është krejt botë tjetër. Mëson shumë sene për fashion, mënesh edhe me pa çdo ditë qysh njerëz inspirohen, çfarë veshje kanë, sa ndryshe është prej Kosovës. Është stil krejt tjetër për shumë sene, po njëjtën kohë edhe për mënyrën e jetesës. Unë të falenderoj ty shumë që ke gjetë kohë prej New Yorkut me na u lajmëru, shqiptarja e parë e cila bëhet pjesë e programit Vogue për fashion edhe për biznes. Të priftën bara, e uroj që gjdo mësim dhe gjdo këshill e ligjërat që ke marrë pjesë dhe që kime vazhdu për disa ditë në vazhdim, kime praktiku në biznesin tënde dhe biznesi jëtë ka me luluzua në kënd botës. Të përqafim shumë dhe të presim Prishtinë kur na vjen. Faleminderit shumë e dashur. Përqafime për ty.